është në mungesë në Shqipëri. Pa. Dhe mund t'ju japim një, mund t'ju jap edhe një shifër tjetër. Ju keni nga në Francë, në Gjermani, një nga arsyet themelore pse po largohen dhe shqiptarë dhe pranohet kërkesa e tyre për azil, është kur ato faktorin që për smundjen e tyre nuk kanë ilaçe në vendin e tyre. Dhe kjo është kryer në masë. Pra kemi mungesë ilaçesh, kemi ilaçe të cilat s'bëjnë punë dhe kemi ilaçe që bëjnë punë, po janë shumë të shtrenjta, siç është për shembull rasti i një, po marrim një oki. Oki këtu është 20% më i shtrenjtë se sa në Itali. Pra këtu e gjitha është mbrapsht, po kjo nuk ka nevojë thjesht as mjek, as pedagog, se kjo nuk ka lidhje me shëndetësinë. Kjo ka lidhje me qeverinë që vjet me shëndetësinë. Dhe për aferat korruptive, ne që jemi përfaqësues të opozitës që i kemi denoncuar gjitha, i njohim mirë këto. Dhe për shembull, sa aktiv vjen ju do të të treja marrin kompani. Koncesione do i flasim më vonë. Kemi edhe koncesione vetëm këtë, se është dy fjalësh. Dhe laboratorët dhe sterilizimi për shkak. Janë njësoj. Ai sterilizimit ka i kompani tullash, ky i laboratorit ka i kompani bananash. Leri të mbarojnë timet. Një i tullave, një i bananeve vjen këtu dhe merret dhe jepet koncesioni. Njëri i sterilizimit, tjetri i laboratorit. Të dy kompanitë në Hollandë, të dy miq me Beqa. Tani, të besosh shifrat e Beqa. Mbi shifrat e OBSH-s, nuk kjo s'më bën sens, dhe nuk është serioze dhe për punën e respekt profesional. Se Beqa ka qenë 2021, gjithsesi. Jo, po ka lirë 2015 të vazhduar nga Manastri e onkologjiku. Tash pa problem. Tash mi mund ta konsencia do të jetë gjithmonë një fush betejë ku gjithmonë opozita me ose pa vul do mundohet pa diskutim që të krijojë kredite politike. E kuptoj shumë mirë. Tani se dia që ju përfaqësuesit të mjekësisë kishit hallin e vulës tok. S'ka më sjell fare. Unë jam, madje unë jam shumë i vjetër në politikë, ta kuptoj. S'ka më sjell. Dgjoj, kemi terapia, mungesa e ilaçeve, kemi terapist. Tu jemi. Po jam, shikoj më mirë ty se ti s'kesh më shef mua. Unë i shoh gjithë juve. Shikoj. Tani problemi është vën tjetër. Edhe në raport me onkologjikun, edhe një herë e kam ngulë, nuk e kam ngulë kot. Se do mblidheni prapë në emision tjetër, se do dalni ke metodologjia, se metodologji të ndryshme, nxjerrin shifra të ndryshme jeni. Dhe nuk e them kot këtë, e them nga provoja që kam, e them si ekspert, e them si doni ju. Do dalim prapë kjo, sepse do përballen prapë metodologjisë, sepse pastaj do dalin shifrat shumë dhe do themi ku ishim më parë ish gjëkundi. Prandaj po themi një që nuk del hesapi. Dhe fjalë pastaj që doli dhe u diskutoi gjithë round table, po nuk del hesapi, nuk del. Nuk del hesapi se janë 600 milion që nuk dihet ku janë. Ku janë këto që i pastaj shpenzuar shqiptari nga xhepi? Se dalim deri ke 200 milion që i shpenzon shqiptari nga xhepi në të tre elemente të shërbimeve. Po ju thoni që nuk dalë, ju nuk del në disa shifra që ju i propozoni. O po shëto që dalin, tani ne duhet besojmë. Po pyes. Mes kojës. Un po pyes. Eni, un nuk po moj asgjë. Un nuk po them as ka as pros fundur duhet të shoh shifrat tuaja, se nuk e di çfarë shifra kanë ata. Dhe por sigurisht që tentoj të kem besim te një organizatë ndërkombëtare, se nuk mund të kushta që s'kem besim te organizatë ndërkombëtare. Vajte po falem 3 vjet pandemisë. Kushta që s'kem besim te organizatë ndërkombëtare. Më fal, ku e shikoni? Më fal, ku e shikoni ju që ku po dal ku organizatë ndërkombëtare? Po juve po vini në dyshim, juve thoni nuk del pazari, apo thoni që nuk del pazari zot. Jo, është çështja e anketës familjeve 2021. Po çfarë është çështja e metodologjisë për të? Ai është referuar apo shoja? Ju thoni që apo shoja, ai që pa aftë nuk e ka kuptuar që ato janë të Po ti apo e thua tani, pse s'po dim të lexoj atë që thua? E para një që u se thash fare këtë. Dhe nëse ke lexuar kështu ke lexuar gabim. Po jo, mos nuk e lexoj gabim. Do të bëjmë edhe një. Jo, se ne duam të bëjmë një metodologjisë do dalim me shifra ndryshme duke shojë do dalim prapë në mision tjetër me shifra ndryshme. Pa nemë çfarë them. Ndërsa nëse dalim ndryshe patjetër. Po patjetër pra. Ndërsa po dëgjoni se mos u ngusin të gjë, sepse është kollaj që kolektemi edhe në studio dhe jashtë studio të nxjerrin kredite politike për këtë. Por shumë vështirë të korrigjohen sa gjëra që i themi gabim pasaj. Në raport me fushë që më bule. Tre janë llojet e shërbimeve që shqiptarët shpenzojnë nga xhepi dhe çdo shtet as në botë. Ato i tham, do vim tek pse mungojnë. Ndërsa, për sa përket operativave të kemioterapisë, mund ta dim të shërbimi onkologjikut ka qenë dhe është një nga shërbimet absolutisht më të vështira në Shqipëri. Fillimisht më pak të trajtuara dhe të mirë financuara dhe po e them që problematikat e mëdha të shërbimit onkologjik kanë qenë në infrastrukturë, në diagnostik, në mjekim. Besoj që bijem gjithë një mendje që infrastruktura e shërbimit onkologjik është rikonceptuar dhe rikonstruktuar në mënyrë drastike. Sepse, mjafton të them që vetëm të hyje në shërbimin onkologjik në QSOT, disi para kohë, ashtu si ishte. Së dyti, ndodhi një koncept tjetër, konceptimi i dytë i hapjes së punkteve kemioterapike apo onkologjike në spitalet rajonale, çka nuk mendoi fare deri para pak vitesh.
dhe ky është një lëvizje shumë e rëndësishme. Po shumë mirë, por çka hapur po ska ilaç, ska terapi. Sa për këtë problematikë, radioterapia me krevat, është investuar ilaç, është investuar shumë në radioterapi, asnjë makineri. Është investuar shumë në radioterapi, ndërkohë që u mendoj që për këtë vit, edhe në vijim pa diskutim fare. Një nga prioritetet e politikë bërjes së Ministrisë së Shëndetësisë është duhet mbetet pa diskutim, është dhe duhet mbetet pa diskutim kemoterapia. Pra, tani, deri tani, ajo që duhet bëhet, se kemi 10 vjet që duhet bëhet fala, se kam të po. Duhet aplikohen të gjitha. Se nuk ndodh kjo, çfarë ndodh? Të gjitha protokollet, nuk është një kollaj. Po çfarë? Nuk është një kollaj. Problemi që nuk ka ilaçe. Nuk është problem, shikoj, nuk është problem që nuk ka ilaçe. Ka ilaçe, po jo të gjitha skemat e mjekimit janë të tilla që të kompletohen me këto ilaçe. Pra ka skema, ka protokolli mjekimi. Rasti medikamentit Velcade, nëse nuk sa medikamente janë që aplikohen në skemën, e dini? Ore sa ka nga ato që njerëzit po se morën vdesin? Më të lutem, e dini ju sa medikamente ka kemi preparate që përdoren? Pse nuk ka? Pse mungojnë? Po kush ta që mungojnë për kemi preparate? Nëse mungon një, do të thotë pra. Po për raporti, po mungon ka një. Po, sigurisht mungon dhe duhet korrigjohet. Po pse mungon? Më më fal, janë një sër skema shmjekimi. Janë medikamente, janë medikamente që... Po mund të ketë vonesë në alokim. O vdesh, o të vdesesh, kuptojnë, janë medikamente që... Pa diskutim fare, i pari jam unë solidar me hallën e këtyre njerëzve, nuk duhet fare. Dhe nëse ka reformë që duhet të implementohet këthe e në vazhdim... Po çfarë ndodh, nuk ka para për ta blerë këtë? Jo, më nuk është kjo çështja. Cila është? Më lëre të them dy gjëra. E para, ja skemat e mjekimit me këto preparate janë një sër skemash, janë shumë. Çka do thotë që hidhen para dhe paguhen për një sër medikamentesh këto skema. Sigurisht që rrugës në këtë zinxhir mund të ketë probleme, mund të bëhet vonesë, mund të bëhet prokurimi me vonesë, mund të mos ketë për momentin aty ku porositet për të ardhur, sepse kur mungon një dhe janë katër apo janë siguruar 3 apo 4 apo 5 tjerë, kjo nuk do të thotë që shteti shqiptar është i papërgatitur për këtë. Por ka mungesa rrugës në sutot, që duhen korrigjuar se të kushtojnë shëndet. Por duhet të shikojmë gjërat jo bardhëzi, sepse skemat e mjekimit në kemi preparate janë një sër. Por ai zotria nëse do ta marrë dhe është rrezik tjetër, zi e shikon këtë punë. Ju thoni nuk është bardhëzi, po zi është kjo. Pa diskutim, pa diskutim. Pa diskutim që çdo qytetar që ka këtë hall duhet i vitë në ndim sa më shpejt të mundur. Ka një sër skemash mjekimi që aplikohen, ka disa të tjera në dinin time që ka pasur të tilla mungesa që s'duhet ndodhin. S'duhet ndodhin. Okej. Duke rënë dakord pjesërisht me një element që besojnë që asnjë këtë panel apo jashtë tit nuk don që të përmirësoj kimioterapinë, unë nuk du ta besoj këtë, nuk du ta besoj që ndonjëri nga ne ka një dëshirë. Më fal, më fal. Doktor, më fal, një qytetar shkruan si e Amantadina dhe Madopari nuk janë për Parkinsonin. E kam bler sot për nënën time. Unë nuk i njoh. Sa problem, keni më fal, keni zyrë për kasën e Ministrisë së Shëndetësisë, mund të drejtoni. Ky është raport zyrtar i KLSH-s. Po them që keni përgjegjësinë, apo po themi si është situata? Pa diskutim. Ky është raporti zyrtar, përfundimtar i auditimit performancës së trajtimit të smundjeve tumorale Tiranë 2023, kontrolli i lartë i shtetit. Po i marr disa pika. Në përfundim e thotë, shërbime radioterapi, disa kemioterapi janë të centralizuara në Thonjza, pranë spitalit onkologjik dhe nuk ofrohen pranë spitaleve rajonale të vendit. Për rrjedhoi centralizimi shumicës së shërbimeve shëndetësore vetëm në Tiranë rrisë kostot ekonomike për pacientët dhe familjarët e tyre. Një, programi kombëtar i kancerit, sigurimi dhe asistencë, sigurimi medikamente, rimbursueshme e tjera, ka kriju disa elemente dhe kanë ecë përpara, dhe kjo është e vërtetë. Ne nuk do ta themi që të kundërtën. Ndjes. Veçantë ka qenë krijimi i njësive të reja të disa kimioterapive. Kështu që jemi dakord. Por thotë, Ministria e Shëndetësisë nuk disponon raporte monitorimi dhe nuk disponon raporte vlerësimi. Mungojnë të dhënat korreale të smundjeve tumorale, si dhe mos miratimi akteve administrative normative reflektojnë zgjidhje jo plotësisht racionale në plotësimin, në përmirësimin e cilësisë së shërbimit shëndetësor, në rritjen e gjatësisë dhe në uljen e mortalitetit pacientëve me kancer. Thotë KLSH-ja, unë po thjesht po lexoj. Poli i administrimit të onkologjikut ka mbajtur shpenzimin financiar në gjendje stabile. Mungesa me burime njerëzore me staf mjekësor, infermierë teknik mjekësor, ngarkesa e lartë e volumit punës mjekëve onkolog, mungesa me shtretër spitalor për realizimin e seancave kimioterapisë dhe radioterapisë, mosdhënia e shërbimit me kujdes paliativ, si dhe rritja e numrit pacientëve që vuajnë nga smundje tumorale për çdo vit, tregon se shërbimi i spitalit onkologjik në trajtim të smundjeve tumorale për periudhën auditim nuk ka efektivitet plot. Nuk po themi s'ka fare, nuk e ka të plot. Duke cënuar cilësinë e shërbimit ndaj pacientëve. Gjithashtu, mungesa e infrastrukturës nevojshme të godinës spitalit ndikon negativisht në cilësinë e shërbimit pacientëve duke ulur besimin për një spital shërbimi spitalor të denjë. Se duhet të kemi gjithë. Ka gjatë 100 faqe.
Un mora vetëm 4 paragraf të shkurtër nga përfundimet. Okay. Si pra kjo është përmbledhja ekzekutive. Po kohën televizive kanë fjalën. Mirë, okay, ajo është drejt. Pra, kontrolli i shtetit nuk i bën sa ka hobi këtë. I bën që neve të përmirësojmë nisur nga këto rekomandime. Pra ne nuk mund të shkojmë para. Po ku duam dalim me këtë? Çfarë doni thoni me këtë? Ky është realiteti. I obliguar nga kontrolli i lartë i shtetit. Okay. Mbi këtë, hajde të punojmë. Mua më duhet të kalojmë publicitet dhe rikthehemi të flasim përsëri për këtë. Sigurisht të flasim pjesën e fundit edhe për koncesionet, po shikoj që edhe publiku online ka shumë interes për të folur për barna, cilësinë e tyre, mungesat e barnave spitale. Kështu do të vazhdojmë edhe për 15-20 minuta të flasim akoma për këtë, por publicitet dhe rikthehemi.